Mos harroni të na ndiqni në kanalin tonë në YouTube, duke bërë like dhe subscribe. Vrau nënën për një gotë ujë, shokon 59 vjeçari, e ka mbajtur për 5 vite, nuk duroja më. Mediet greke kanë publikuar detaje të reja tronditëse në lidhje me vrasjen tragjike të 84 vjeçares, e cila u rra për vdekje nga i biri. 59 vjeçari ka vrarë nënën e tij mëngjesin e së martës në Selanik, kur kjo e fundit i ka kërkuar një gotë ujë. E moshuara fatkeqe ishte e verbër, raporton protothema. Sipas burimeve për mediat e lene, autori i cili vuan nga problemet të shëndetit mendor, ka thënë para organeve të drejtësisë se e ka mbajtur dhe është kujdesur për të ëmën për 5 vite me radhë dhe se nuk duron të më. Sipas gjetjeve të mjekoligjorëve, 84 vjeçaria fatkeqe u konstatua me të nxira në fytyrë, pjesa më e madhe e goditjeve duket se janë bërë me duar, ndërsa është konstatuar edhe një plag nga një objekt i mpret, me shumë mundësi shishe qelqje thyer. E moshuara është gjetur e pajet nga djali tjetër, i cili ka lajmëruar më një herë policinë. Dëshmitë tregojnë se autori 59 vjeçar ishte shtruar më parë në një klinik psikiatrike, ndërsa shpeshherë krijonte probleme në zonë për shkak të sjelljes së tij agresive. Autori pasi ka lënë të ëmën pa ndjenja është kthyer në shtratin e tij për të fjetur. Kur u zhua në mëngjes, kuptoi se ëma kishte vdekur.